më nuk po e synoj zhbërin e specialës. Në vend të kësaj organizate veteranve të UÇK-s do ndryshimin e ligjit për gjukatën dhe zyren e prokurorit të veçant. Këtë si kërkes udhëhecit të shoqatës ja dorzuan të premtën në formë të shkruar të gjitha grupeve parlamentare. E kanë radhën e fundit të tregojnë se a janë për zbulimin të gjitha grupeve apo partit politike shfrytëzojnë këto vetëm sa për fushata. Nëse janë, organizata veteranë luftë çdo herë ka thonë që ne jemi për zbulimin të gjitha krimeve, të shohim tash. Apo janë me të vërtetë për zbulimin e krimeve selektive, siç është sot për sot, kjo gjykatë që është raciste, selektive, e njëhanshme dhe e pa drejtë ndaj Kosovës. OVL kërkon themelimin në Kosovë të një dhome të speciales, pasaj do që gjykata me Selinë Haag të kualifikohet si institucioni Republikës e po ashtu insistant ta ketë një përfaqësues në zyrën qeveritare për të akuzuarit potencial. Në organizat presin që këto ndryshime t'i votojnë edhe deputetet e listës serbe, ndërsa duan që kësaj radhe ambasadat të mos reagojnë. Nëse mendojnë ashtu që ambasadat na krijojnë, ne s'do të kem atë njerëz parlamentar, nuk do të kem deputet që thirrin vota që përfaqësojnë popullin, dhe kemi deputet që nuk janë autonom, nuk guxojnë të vendosin mbi veten, mos mashtrojnë popullin dhe pastaj ambasadat le të zgjedhin deputet vet dhe të na përfojnë na bin këtu. Ligji për themelimin e specialës u votua nga Kuvendi i Republikës së Kosovës me 3 gusht 2015. Nisma më serioze për zhbërjen e tij ishte ajo e natës së Kërshëndellave të 2017-s, e sponsorizuar nga disa prej partive kryesore të vendit. Plani dështoi për shkak të përfshirjes së aleatëve.